Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi këtë të shtunë një takim me banorët në njësinë 11 në kryeqytet. Ai tha se situata ekonomike dhe sociale është shumë e vështirë, duke shtuar se biznesi rrezikon të shkojë drejt falimentimit. Sipas kryetarit të Partisë Demokratike, gjendja në të cilën ndodhet vendi do të ndryshojë më 25 prill. 25 është ditë ndryshimi, 25 është ditë fitore për gjithë shqiptarët. Është ditë shpresë dhe besimi. Se Shqipëria ka shumë pasuri. Veç i kanë zënë 2 veta, 5 veta, 10 veta për veten e tyre. Ne do i çlirojmë, edhe i japim oksigjen e frymëmarrje. Juve si sipërmarrje, familjeve shqiptare, edhe fëmijëve shqiptar. Faleminderit. Që mos u lëkështo. Bëhemi të gjithë bashk e të gjithë kutinë e votimit me 25 prill. Për Bashën vota në 25 prill është nisja një vizioni të ri për Shqipërinë dhe bërje realitet të planeve. Ndryshim në ekonomi, ndryshim në arsim, ndryshim paga, pensione, në shpresë dhe në besim, ndryshim për rinin, ndryshim për gjyshit dhe gjyshet shqiptare, është plotësisht i mundur, sepse kemi besimin, kemi vizionet, kemi planin dhe vendosmërinë dhe përvojën për të filluar, për të bërë këto plane realitet për gjithë qytetarët.